Im ka mësu mos me e haru vendlinjën, mos me e haru prej ka e ki prejardhjen, me e vlerësu vendlinjën. Po, vjetorja dhe 70.000, Po edhe kena, do me thonë, Zvicra, Gjermania, njëhën edhe vende si që i kanë hargjimet e ronta. Nuk do të thotë se ti qa çka e merr e ki 100%, ki pagesa, ki, po s'bën me u kon, prap mirë është. E kam një farë i kerr italian Maserati. Tetovës. A, prej Tetovës, qysh e kena Tetovën e bukur? Mirë, super. Keni dalë sot për qef, apo? Jo me një shok me një farë pune. E, shumë E jom tu e prit ato me kry. A jetoni në Tetova, a jashtë Tetovës? Jashtë jena. A, Jashtë, po cilin kena vend veç jeni? Për në Bern të Zvicrës. A, në Bern. Sa vite je në Bern? Që 31 Ko, gja shumë. vjetë gati, po. A të ka mërzit? Jo, jo. A ka një i vështirë për ty gurbeti, të kom drejti? Valla, jom shku si fëmi, shkollën e kom bo atje, e jom adaptu, kështu që ma mirë me e pas se mos me e pas. Çfarë moshë ke shku? Me 12 vjeç. 12 vjet ke shku. Shumë me familje apo? Po, babën e kom pas atje, mas anena që shoh janë konë ma herët, me kur kanë dalë ato, mas 91-shës, të i marrë familje, tu i afru, që ashtu edhe unë e kom. E, për të pas maleti. Po, pak ma lehtë e kena pas. Pas ka ofru prindi. Po. Gjysat gati, faleminderu si babës që mi ka ofru. Sa mirë që je falenderues. Po, s'ka qare pa më konë. Kështu në kryesore pas ka pas prindi që të kanë ndihmu për këto. Qa mësoj ky rrugëtimi i gjatë, 30 vite i gurbetit ty, si person. Më sim ka mësu mos me e haru vendlinjën, mos me e haru prej ka e ki prejardhjen, me e vlerësu vendlinjën, me u bo sa ma i fort atje, se na si që deni shqiptar jena luftojna me çka mos, jena të provu me këtë sendet e botës e jetës, edhe ta mëson një shpresë shembull diçka për me jetu, për me u mundu sa ma mirë, mos me i bo keq kërkuna, me u bo ma i miri për kejtve, që ajo është. A jeni si huj në vendin ku je ti në Bern? Kur hiq, kur hiq. Në unë thëmë për herë, na jena pak ma të egër, se sa dikush, e me e pas me në ardhë shembull e marrë Zvicrant ose Gjermant këtu të na ishim sill pak ma ndryshe, se sa ato, pse atje mundësit i ki kejt. Je musliman, je krishter, i ki mundësit me shku, nuk ta prish kërkush, ta jep mundësin, ta jep një pjesë, një xhami me ndërtu, me shku me. Kështu që nuk e kom një vetin të huj kur. Pse tha na ma të egër jemi kështu, ku u bazovesh? Po, kur e kena naj qëllim me arrit edhe çmos bojna për me emri. Edhe është edhe njeri shqiptari si shqiptar, gjakin e ka për me emri çka mos. Edhe ja dalmi, besoj që shumica çka janë jashtë kanë pas suksese, kanë shku përpara, gjenerata jone ka pas hala ma mirë edhe janë tu e tregu vetën se mundën. Alderan, a i ki mrrit ti krejt ato që ki dash me arrit një jetën tënde? Po, syni njerit s'është i knaqt kur, po deri tash, që ato çka e kom pas në jetë me emri, e kom mri. Po, edhe jam faleminderu çka kom mujt, shnetën e kom pas, kom mujt me i bo ato sendet. Kështu që... A ka i diçka që e ki si synim, që jetë i këshyrë me mujt me arrit që ato, që e ki për jetën tënde? Po, shash tu i bo do mote, do vite, njeri edhe e nalke vetën automatikisht se ka familje, ka fëmi, edhe e këshyrë ato me mujt ma shumë se ti me bo, ti me konë krohi gjatë të. E për veti, thom drejtën, jom stabilizu pak edhe shash çka të bohet, mirë, çka nuk bohet, shnosh me e pas vetën e fëmijët edhe si të mundën ato me i gra në ta bojnë. A qa punoni atje? Ja, jena me logistikë, me transport, me Transport. Pa, organizimi na për Gjermani, na për Francë. A është biznesi juaj apo? Jo, jena e të punësum. Punëtor Po, po. Sa vite që të punë bën? Që me thonë, 18 vjetë që aty ku, po, Me rroga kështu jeni të mirë? mirë. Mesatar për shembull një rrogë që të punë që e bën ti, sa mund të shku? Po, Vjetorja dhe 70.000, 75.000, varet sa ki... 75.000 një vjet, po, vjetorja. Varet për përvojë, sa je aty, mirë është. Ka gja mirë po ka? Nuk bon me u kajtë. 75. Mirë, euro mi marrë pare, janë? Po, po, po. Po edhe kena, do me thonë, Zvicra, Gjermania, njihen edhe vende si që i kanë harxhimet e ronda. Nuk do të thotë se ti qa çka e merr e ki 100%, ki pagesa, ki, po s'bon me u kon, prap mirë është. Misi, mujna me vizitu vendlindjen, mujna me ardhë 2-3 herë në vit këtu, s'bon me u kon. Shevat a ki shqiptar, a tuj? Ja tuj. A tuj, tuj. A i ki ma mirë me tuj me, me shevat e shqiptar? Unë adaptona, unë e kam lehtë se adaptona me kejtë. Nuk e kam problem. Me tonë punoj sa muj, me tujt, qajo çka lypet e boj, a kur e di se e kam ekipën shqiptar, i, du me i nimu njëni tjetrit, edhe e, e shof se edhe e kundërta më vjen. Shembull edhe ato, kur jena troq, mundohemi mos me ja, le, mos me ja bo ma rënd njëni tjetrit, po sa ma lehtë. E, po më tregon investimi më të madh, a ki po investime në jetën tënde, kur çdo pare që ti ti i ke marrë, çka ke investuar më shumë? Po ka pas, ka pas investime, po me tonë shumë të mëdha s'janë konë. Sende elementare, shtëpia, më thohet. tash. Jo, daj thënë. Ku, ku më shumë ti harxhon? Se ju diaspora më shumë në kera keni dëshirë me, me Po, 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 edhe ajo, edhe ajo, jo merakli, kera, po, po, e kam një farë I e kerr italian Maserati. Po, i cilit vit? I vjetër është 2014. Nuk ka shumë kushtu shumë, Jo, jo, jo. Për qefi e maj edhe e kam mati edhe zume. Kështu që nuk është me kalimin e kohës, u bojke edhe ajo e kerreve. Të hypin gajle tjera, ato harohen pak. Do me thonë nuk është kerri gjithçka, po Familja. Familja. Po më duket me ku krejt i vinë kësaj. Po, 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 po. Që është me më thonë, me ma dhonë, gati jo fol, po si kisha hi mo asaj procedure me e bo një kerr, me, se vetë mërzitet njeri prej natyrës. Çka duket diçka investim i kot për ty, nëse s'kishe dash me investu qato kur, ti për shembull. Po, investimi i kot, me thonë këtu të na mendon, a për... Jo. Çdo, çdo, çdo. Po një, mendoj për mendimin tem, një pare, çka e shtin, çka s'livrit, është investimi i dekt. Që ajo mu më duket ma investimi i kot. Se saksisht s'un të thom çka, më mendoj se parja çka investohet duhet me qarkullu, me u shpeshtu ose me me pas një fitimin e vet. Ka kështë ta kajtë fund diasporës, një mesazh, një këshill, gjithë njerëzve që janë diasporë. Po, punë të marë mas pari, shnet shumë, me konë të shnosh, mos me pas pengesa në në ato cilët çka i kanë me i mri, edhe suksese. E këshilla kemi ja dhënë? Veç përpara, si jena tu e bo, duhet me e vazhdu edhe qatë. Më të rritë pushime të këndshme, edhe Zoti, ta keni mas pari shëndetin, e gjitha këto të mira që ty i dëshironi pas në jetën tënde. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë që ishe pjesë e intervistës.